Jena shtë në Facebook, a që shë thojnë, kush dëri me ardhë, hajde kënena. Jena në Facebook me fol me dikën. Kjo është e vërteta, të këshyrë më pa na vjena jo. Hajde, të tonë bashkë! Ej, më se që live të tonë. Pe pres dikon me ishtë në Facebook. Kjo është e vërteta. Pe presëm Lizën më në orë në Facebook. Ku je, bëj? Ku je, o zysh, ku je? Që tash do të me enkën me lue? O djem, pusho që tu në a keni Facebook? Dili kënena King Rasim, jo, Rasim Baba, Rasim Avduli. O kumit, o i zëju, shajt, he, ku për neve nusja, po që ka herë të burë. Se asë mund më gjetë ku me ditë. I love you, për të tonë. Nuk s'ja hupi. E koja, no, për të nuk se të shërë se. Ku je, më, ku je? As me ku je të unë shasë zemrën, as. Unë as, kena në zonë nuk se po, nuk se as po, s'po di ku është tash. Na ka hup dikon, pa sharë po. Oj, nuse, ku je? Bedri babush, ku jeni? Ajni mirë. A hijen ko? Hini pa sharap. Që ta shlejtar hini knena, kjo knena alo, so hi, ku je mëre? Pra që të të folaj pak me publikun e vetë. Sirë, këtë ishtë sot i mirë. Ik mëre. Erdhë. S'pas ka internetin, do këtë ka paku internetin. Ka dali po shkon. Se ka paku internetin i mli më qenë. S'po bën mile. Këtu e kena nuk se pas pi bën se zërë pa internet se ka pas ka paku. Ku je, më nusë jam, ku je, mëri, ku je? Se në shtëpi, ti ku je? Ku je, e lume e nonë që të ka rritet, ka qitë këtë tokë, që pësë e bukur është. Mirë mrama dhe mirë se erdhe. Mirë mrama. Si e si pe kalën? Krejt mirë rahat, shna shte. A e lodhe e mërzita? Lodhe, jo, mërzita pa, veç ka pak. Apo gëzu që po vjen në hënë vera jua? Po, shumë. Respekt për ty, po thënë, pas respekt për nusën e Rasimit. Që veç çfarë nusi është? Që veç çfarë qi është? Ajde! Ajo kom thonë që ku më bo me nusës, besoj që tja. Oj Liza, a pe di ku po vjen ajo? Po, që, në prem të më njom të ti. Po, që a pe di që ki më orë më në grep, me bo me në zonë grep, e ku për ty që kom e ditë. Nuk ka nëjë projekt. Opa! Ti, që shkalove sot? E falënderoj Zotin, kur po të shoh ty, po më jep vëllet edhe me jetue. Shumë diçysh ma ke dhënë kënaqësinë zemër, nuk interesant seriozisht. Jam djalë me nafak. Ah, okay. Do të thonë çore, ka thonë ai mosh me mas të keqes vjen e mira që. Kjo veç fat shike, si drita, si veç Zot që ka fal. Pa lypa në gjyqë se e bukur është, që veç syni që i fas sy shiko. Sytë kena si djajtë, po? Po, verde kom. Që, sytë e verdha? Po. Kush na shive në sytë e motës si paske? Për i me të verdhë kia? Po. Sytë e verdhë jem që i bjen që La ilaha illallah, subhanallah. Hop, hop! E. Ko me hi me shkon me lu. A i live në TikTok? Po, Ah, Okej. Po, si ne, veç nga që ta. Okej. Liza nga shpjetja, nga, shu serdh. Dhe neshto që Muradit. Ah, o ta pshusha këmishën, o kleshari trun, o pena i trun pas ke vesh këmishën. Jam nisam gospodin. A ka mashku pi shqiptarëve, pi boshnjakëve, ma fort pi mue, ma bukur, ma bukur, a ka mashkull ma fort, a ka mashkull, o burr. O peneresh, o pena TikTokut. Se rasi, se kur jam të vesh mish, kur jam të vesh ashtu diçka mirë, unë jam peder, pse rasi, Po ti je pederi ma i madhi në botë. Shpalo pak, me ti s'kam lujt di javë. Pse nise me ofendime? Po shpalo borgë pa koj kurva TikTokut që të që njeri je. A nuk len zemra me thonë enko, mirë fotokësh, Kur njetë nuk do kështë i mirë, kur njetë, kur njetë. Rasi, pse, a je xhelos? Pse krysh o burrë, se di pse që të gjysh qatë veshësh, ka zë që këtë me kallëzu o vlo. O po don, ky e mbreti, ky e mbreti, o këllëshora. Albonit të koka këtu të hongë kësha zemë bre Alban. Hajde, hajde. A ka mashkull ma fort o rasti? Luj, luj që të kallëzoj çfarë mosh ti je. A Luj, ka luj, luj. mashkull me ma shumë support, s'ka pasha Allah. Po çfarë supporti ki ti o bodol, o bodol. A të kush vine gjujt ty do kurva që ki ato pedero. Dhe rasi, lutem, mos mi prek njerëzit, mos i ngut Luj, njerëzit, luj. as ngusi. Nëse ki durim, me doru provokacionet, nëse jam ma fort, kur jam ma fort. Ti je ma i fort që na? Kur njetë tone, kur njetë. Unë jam shkatroj jetët e tonve. Aparat si mund e të kallzoj me vepra. Po çfarë vepra me 57 pikë është shkret, 57 pikë i ki o kloshorë. Oj, qëta që ja kam nis lojën, ka dal, ka dal, ka dal, këtu jena, nuk shkojna. Apo luj, luj, jepi gaz pak, jepi gaz. Unë e kam kohë deri më 12, mos më thuj ti mu jepi gaz. Jepi gaz pas që këtë familje ku me përshtësu të the. Mos e merr, mos e po pen familjes, mos e prek Ma të ka thënë ti çka, shishti golin. Dësh me fol me njerëz, dësh me fol me njerëz që i ke. O po do, njerëzit e mi kam nevojë me fol, se kam me të përbatu. Njerëz pas Unë i jem baba. Ja hup qa zemër të tove. Ju lutem krejt bashk. Ajde të këshim që je maj fort, të këshim kush ka fuqi ma shumë. Kata lule. Kata lule njerëz, kata lule, kata Të këshimi sa je i fort. Kata lule. Që që tash kime pas. Tash veç mos i shaj njerëz tani. E, o penerash, o penerash, apo lun, ama qërdhove ti tash mue. O penerash, luj, luj o penerash, luj. Xhemila Gjesi be. Luj se të kam thënë ty kush është rasti, ishti goli mos ki. Hajde penerash. Për ti e kena, krejt bashk. Se ti javë s'kena lujt me atë, çka me i thonë? As një lojë s'po ne merr PBO, po do, as një lojë hiç, një tonë s'po ne fiton. Ani, Për shumë, për shumë, për shumë, hajde të këshim se je i fort. Hajde me 150 pikë kloshoro. Për ti njerëz, për ti, krejt bashk. Për dy njerëz, për dy njerëz, për dy njerëz, për dy njerëz, për dy njerëz. Për dy njerëz, për dy njerëz, për dy njerëz. O, po do, pa fol, hiç ku me të mujt. E shje ku që bova. Rasim, ej, nuk është lufta veç një ditë. Nuk është lufta veç një ditë. O, po shtjak, apo luna që po bën. Nuk është... Alba Baba! Ta unë qa zemrën. Djerin ma të madhin TikTok të kom. Edhe është kralë. Është një deri ma i rrezikshëm që në shështë të telefonit, pas të arëm. E se di të shohë. Kejt bashkë ju lutem. Hajde, hajde. Kejt bashkë. Hajde. Kejt bashkë o njerëz. Kejt bashkë. Hajde, o këllëshari TikTokët, hajde mune bobën. Hajde, a keni fuqi. Që, erdha. Që jam të ardhë. Hajde, hajde. Jena të ardhë, o Rasim. Hajde. Jena të ardhë. Hajde, këllëshor, hajde, 280 pikë, 70 pikë. 270 pikë, kjo katastrofë është. 380 pikë i boni. Apo ti Rasim, Rasim, këshire. Unë nëse të muj me 200 pikë. Nëse të muj me 200.000 pikë. Ka ne muti me 200 pikë mua? Une, Mua? tam, e, a po na me lujt deri në 10. Po, A e di, a, këshire. po, Po na me lujt deri në 10. po, Kush e hup 10, 0, 10, 5, 10, 6, po, e na live-in për sonte. po, u bo kështë i bëri pori 10. Po më beje? Pasha Kurani po. Unë ta jepi dorën Rasim urime, sonte ki me flejt ma herët. Ani, hajde, të Sonte këshyrëm. ki me flejt ma herët. Ani, hajde të këshyrëm. Ama burri ko fjallë, po s'tu që ko vdik. Sfisa sfisa edno, Luni, sfisa edno. Moshe momento, sfisa. Krejt bashk! Ja bu këshyrë, së, ja bu! Po, po, do, nuk ki fuqi, nuk keni fuqi është krejt. Sfisa edno, Jo, pas drejtë tonë nga zemra, krejt bashk, bravo, ja humë kësha zemrën. O, po, do, je i vocër. Sonte ki me flejt ma herët, zemra. Atë Sonte shumë. ki me knaq. Sonte ki me pushu. Ku me ta shkatru jetën, ku me ta shkatru jetën. Po qa bova, po. Po të humë kësha zemrën, tujtë zote, falënderit shumë. Urdhno, urdhno shkatro ma jetën, tash. Urdhno Rasim, urdhno shkatro ma jetën. Para ki tujtë zote, tujtë zote, familjarit. Ato kiftira që e ki që e ka shti tjerin në Ferrari, ka i në garazh diku, Rasim, re, to, re, to prat, Rasim. Ej, I njeri që ka pa, aj, nuk e qaj është shumë i fort. Nuk e qe saati, nuk e qe skjerin. Një njeri që kur është ai sen, si unë e qef, qish po do këtë Rasim. Pa të jetë lëshor, o budol. Ato se dini kush është, ai veç ju therë të tonde, krejt në ren. Të tonde ren ju therë. Ta fala, be. Kjo është e vërteta. Sa e do lutje, mos e Dike është të do. Dike është pëtoninë në fund. A mujna ketë bashkë o njerëz, a mujna ketë bashkë o njerëz, a mujna ketë bashkë o njerëz.